Ha? Qa ke ma vlla? A se gja Qa dje ke, ka mo? 5 ditë që ashtu mjek, a se gja dish, ka 5 ditë që ato mjek. Nga mrapa, këtu të më fut me kuj, të më ngacmu, e kam lanë, qështu mas dore, ka hap live-in, e mora në telefon si burr 10 herë, s'ma, Petriti është shumë, më ka hap live-in të rreja ne, e më tha mu fut semin e Dubajt atë. Unë i thash fut semin e Dubajt 10 herë vajzën në shap, ta fusi. E ka shë shoku, tani hot vjetë më vrasi, mu, hot vrasi vlla tjetër. Lene më se shaj Petritin, Si ka bo gja vdek nana cia, si ka bo El Parubi, a si gja. A si gja, si ka bo rëpt e shpis, i sen vogël, më ka njek, ka i javë, tu më ngacmu, qysh ke gu fundi jo tjerë, më ka njek. Po aty u qetësu më, se s'djesha me e bë të madhe, u qetësu më ka njek nga mrapa ditë për ditë, bish, veç tu më ngacmu, për me më fut në i kuj, se ka ngel pa lek, mi ma lek senit. Unë semin nuk du me e sha, se e di ti qysh është muhabeti, e kam lanë. Shit Petrit Logu ta fusi. Ta fusi, më lek. Ti sem basha Semi- dush, Semin po të pas- Po të fusi Petriti. Semin po, Semin kjo burr vjen në takon mu, që kum ka në Europë. Ku dojnë? Le ma xie, Si kush thu? me taku ty ma? Kush me taku ty? Kush me taku El Parubi, Miza? Po lëne atë plak. Po le mos e shaj Petritin, po Se lëne se kam na bërë kena ne gja, kena ma xie, kena se kam bërë gja. kena ndaj me orë me të një aty, po lëne se Po, xia, Po, lin më ka prej vet, paran mos e qafë shaj, di kështu. o Në gjati, ore, ato më shoh vetë mër. Unë i rash 10 herë në telefon, dil nga live edhe po dush ti bëj kopje ti shet ti shofish, i thash dil nga live hajde merru me mu në privat, maj ti live-in hap. Unë i thash si njëri, dile merru vesh me mu, ka tan ditën që ato më ngacmohet xia nga mrava, nga ngacmohet dhe mram, edhe jem ka para në qafi herë, ka shku me gjik grun e vet ke vëllezit mi. I kam thënë vllajt mos i zhuj, i kam dhënë buk, i kanë pagujt edhe rrugën mrapa, ka ik mrapa, ka një punë vet, si kam ra në qafë mram, ka para dhe herë me shtë lojna, me shtë lojna interneti, jo, xia. Edhe nuk e shera para, e shera dytë Petrit Logu. E dytë ati Petrit Logu. Lëne, Rregull. Dëgjoj mu. Më kanë marrë dëgjoj, vllazit, të Lëne, kujton se më hakari mo për vllazit tuja Petrit Logu. Unë ta shi racën, jo ty o Petrit jo, Logu. mos shaj, Ti mos- therë mos vllazin shaj, qa mos- ma kur. mos shaj, ej, please, mos shaj. please. Po ma ka pru shtu Please. xia me aspirina, tash dy net atë xia. Ma ka pru shtu. Lëne, Nikja, mos shaj, lëne se flasim privat, im të tre bashkë e flasim. Jo, s'ke Mos që i me me thonë shon me ti, ta, me shet please. njëri, jo, ishte. Jo, ma ka bë dhe herë në gjati, jam të ta A thanë kupton. shtu se s'ta kam thënë privat. I herë kam qenë të u gatrun me Aronin, ky i thotë e vllajt tem jam të bë, tregoj ku është Aroni, ky kishte shku pi kafe me gjithë Fabia Lalën, më shef, kurva muti, më tha njerëz tjerë mu, edhe më shef, mu më thotë ndryshi, Aronit i thotë ndryshi. Djalë kurva shoku, djalë kurva xia. Intriga gjithë, kuj m'ja fut njëri tjetër me shit ndaj cop leku. Me fut ndaj cop leku o shoku. Merr në qafë E. tjetrin, merr njërin, merr tjetrin, të rremi tjetrin. Hajde se ta bëhim ma vonë e sqarojmë të në atë në privat, mas sin me shok të, please. Ma bën mu këtë njerë, mas sin me shok të. Lëne. Jo, merë në Se se telefon e të bie kanë shture, qafë, merë në kryte në stani jam të çu be, merë bjere shture. Bjere bjere Po jo se bëhet, Mere, bëhet please, bajat mere. më shok të, nuk. Flasim më vonë sa Shëm të ti, rri po edhe është ata do që ti she, o el djali, ai do që ti shes vajzën gruan unë e të bëje viktimën se Jo, si jo, ka jo, ti jo, po mos i mi bën shoh ato gjana. Jo. Nuk i bën ashtu Po gjana. jo, më se se jo, bëj jo. se si shaj unë Jo. se kjo s'jam Jo, rrethoj më një shit vajzat e fëmijëve. Jo, jo. Djalë shkorrat. Intriga Ne- si ne- për i ne- luaj. Na dëna me bë. Na dëna me bë fest, dëna me bë party me të të një, lëni këta shamit, vaj lashtë, ne jena ton Po shok. ka një muj më xia, një muj të më nga mrapa, ka një muj. Ka një muj më xia. Po që ata do Petriti, Po, mo, mirë, që ti ku kështu. një është kontrollit, kanë qysh mram, që ti shes në një pjesëtar të familjes tonë lajt, bëje viktimen për me Jo, nga jo, audiencën. A se dini ju? po, Viktor, Jo. nuk bëhet, e din por s'bëhen ta gjana, please. Po nuk bëhet atë Ne xia, nëse po ishto, jam jeni jam bo- kontra më xia, të mram E, jeni bë. Jeni bë nervoz tash nesër Jo, mas jo, nesër për flit shtëpi me se ke Fatma. kur gjan, sot njëri? Jo, jo, kam bë dhe librin përpara atij Petrit Lu, ka hysh kjo mësu se gjitha që ashtu, ka hy me mnimu, ka o, talle dhe rrallë e parë, si i vjeni natë, sa nga mirë dita, pa shkollë, pa dhënë për veti. Qa ma kare mu për tarë, me pa shku në shkollë, jo me një që bajnë me djele. Aja është gjatë shkërdhat aty, gjatë shkërdhat. Një gjë, Ti kanal një pa gjë. djelin shtun. Ti Petrit Logu je djalë shkërdhat, je djalë i pa bjes, je djalë pa moral, je djalë pa leget. Edhe do shkosh në piratja se të ka dal video, edhe ato të erdhi natë, pra ne je acaru Petrit Logu, se është i video 3 mirë ditor që t'javë shkojmë piratja. Pra ne jeni acaru ju. E, pra ne Ma jeni kënal acaru. zanin mu, ma hap zanin, ma hap zanin. Tash e po ta hapa, i sekondë nale. Një gjë, please, pasht më në gjë, a bën për mu më burr, lëni të shamet, ama. E lash, okay, aty, e lash. Lënë Okay. burr, please, bën për mu. E lash. Marrësh e vesh lash. më vonë me të hin WhatsApp-ën, fol një si të Jo, duhet, jo, ja kupton. Ja, pse, ja kam bro? marrë ma shem ram, s'ma ka hap marrë tjel për rubi, shem ram, të bëj intriga, se ban edhe vikti, ai rash tash 10 herë, a do me ta bë kopje me ta shu, prit ta shej kopje. Shife, shife mesazhin atë zia, 10 herë i kam shkrujt, nuk ma ka hap, 10 herë, sepse do fama atë zia, do me majt audiencën me Po stil. çka ka, me mirë, stil. fol tamam, po shoh, çka ka, pse? Shife, shi që ka bish. Alex Visha tani ish në lojna. I kërkova unë atij Alparubi, i thash, këshu këshu kam i hall, kam kalu ca problemet mia, kam harxhu do lek, du me bëj lojë të madhe. I thash ata bëjmë bashk, se në vjen ai njëjtë në zhyje në gift. Tha unë me si tha, unë me ty tha nuk du me e bë, tha se nuk luj me shqiptar. I thash a ka mundësi o të më pranosh mu, më japi shkra, takon me më dhënë kra, edhe të fitoj edhe unë në i lek. Më tha mu, okay, tha më kanë sha, tha gjyca TikTokut, po ty do të pranoj, tha, ta bëj me dy tuj. U futë me dy tuj e gjithë. Ky tha mram, pse e bane lojën pa marrë mu që gja ky premier dite. Ku më rrot mu kush është premier dite? Po e El Parubi. Po s'ma ka zhyt kush një dolar kush premier dite më, rëpte e motër një cen mër. Ua as Alban Nikolli, as Fabio Dushko, as Petrit Logu, as njani mër. Rëpte e shpis prej Gjirokastër mër, prej Shkodër, prej Kosove, prej këne mi kanë zhyt mër, një lule mër, s'ma ka zhyt kush tu mër, nane motër, një lule. Po, mirë, mër, burr, Edhe mirë, ke se Aleksi s'ka që rëndësi. nimove ti El Parubi, nuk erdhen pri nati nane motër, e kam thirrun Albanin në shoku. Hajde të lutem, hajde erdhi Albani, se kërkush nuk dëshin merr vetëm pri nati o zia. Pse nuk erdhen më zia? Se janë njerëz këqij pra, janë njerëz këqij o zia. Rëp, pse nuk të erdhen ka Aleksi pra, a more ti mirë ditor, shpun kiti pri Shkodre me marrë një mirë ditor, mi ngre kam të o El. E more ti pri nati nuk të erdhen ty. As er Petriti, as er Pavlin Gjoka, as nuk er Mark Zima, as nuk er kërkush, as i mirë ditor nuk erdhen rëp të motër, veç Alban Nikolli. As një nuk erdhi vetëm prej nati. Se janë shta intriga pra shumë. Janë shta Po intriga. mirë më burr, mirë, su varja kush dojnë marr, vjen kush zën këshnash. Po qëtë sa ju lene, ta po merr na vesh, prap ta po hi më vonë në WhatsApp treshe flasim, lene mos hin mu. A kupton? Ta nali live-in ajo bish, dali prej live-i, dalun prej live me 2000 vetë. Ta nalit mje mu në privat Petriti. Ta nali. Merë S'ka më nevojë se ta bëj nalni më vonë edhe ti edhe ai më vonë. Jo, se nala i më bish, ai marrën ndjekun për famë deri në 4 të natës, o El Parubi, deri në 4 të natës atë zia. Ai deri në 4 të natës rëpte e shtëpisë atë zia, burri i martum deri në 4 të natës. Në internet. Po se nala për kryt natës nuk e nala e njëri smun, a dashuru me këtë o shoku. Me biondinën. Me Ku këtë di gjan që kanë o shoku. Me këtë dashuru më. Po asë gjama të zia hinën mram, i rrente për mu, kjo bjendinja i thote, më ka shkrujt Mojsia. Unë, kjo më kishte shkrujt vetë, unë si isha përgjigj fare. Fare marquna, fare. Fare më ba mu, pralla me mret Petrit Logu. Në rregull Petrit Logu, do hapish telefonin e jasëm gjesi i forti. Ti po të kesh fort, shko dili para vllajt tem ti Petrit Logu, si që dole rrallë e parë. Shko dili. Ata shifsh, aftyrë. Aftyrë spinoz. Aftyrë e poshtë. Lene më shë, lene më burr se harroje, kaloje Kanë këtë, ngel pa kaloje lek, këtë. Zia. Po e djali, shi se është, shi se është, zia se ti nuk rrin në internet shumë, edhe nuk e kupton, se nuk të intereson ke punë tuja, jetu sa për Europë, në Amerikë, ke halle tuja, gjana tuja. Këtu në internet shi që kanë, sa këta kanë me stil. Çdo gjë që e kam bërë një gjë të vogël kështu, më ka dal kundra i parë i Petrit Loku. I parë. Edhe me lojën me Grekun që erdhe më zhujti ti 120 k, e kupton? Edhe ai më zhujti një luan, edhe Petrit Loku, hini për herë të parë tha është shqiptar. Pse si thua Alex Vish ky? Pse si tha Alex Vish ky është shqiptar? Po më tha vetëm mund që ta ngjoj populli, Po, që unë baba, Mojsia mos Luksemburgu, fitoj fal. as loja si gjë. Rëp. Luksemburgu gjigant krejt. Luksemburgu, çunat e Luksemburgut, me zek me tanë, boba, boba. Për mu, krejt gjiganta. Po qa mo qa cu e sysha, qa mo qa cu. Po këtë do dërejun, Petrit Lokun. Po jo se s'më ka bo lopa mua, o çuna. S'ka bo lopa. Nuk do dërej Petrit Lokun, më provokon mu, thotë të fos unë Alex Vishën. O, Fos lele, ata, po. qa e se. Ja? Po jo, ma zia. Po jo, ma zia, se ai pinja dy gota nuk e di ç'a ban. Edhe nuk e di ma se ç'a ban ndarë ka zia. Si kam bërë si Mirë, po gjama, tash ja duhet me të e falë se këtë tanë këta vite, burr që rrini bashkë, s'ke që mu sha këtë, burr. Jo, jo, Merrni nuk vesh e privat. shoh, jam gatruar në privat ishin herë me ta, o zia, po nuk kam dalë këtu në publik, se s'kam desh me dhije, nuk është hera parë që gatruar me Petrit, jam gatruar ishin herë. Po nuk kam desh me dhije në publik, po më ka prem pjesë dy herë. Njëri ka thënë vllajt tem, Do t'i bëj prita rolit, ky ka shku ka pi kafe me ta. Ndryshi thotë vllajt tem, ndryshi ati. A kupton? Edhe të dyja ka bë dhe shta, më ka ardh- më ka ardh Fabio Lala me video, se e kam kap Fabio Lalën, ka thënë Fabio po është e vërtet. Ky s'më tregot e hiq. E para njërë, e para. E dyta çuna, e dyta le ata, vari karin, e dyta më ka pashadi erdha në e parë për një femën, shkoj në Kret, u taku me vëllezërit mi, e lash rahat prap. Ka i javë, hapa librin unë, më ka ngacmu për para, tha mu ku bane ti pri fani me bo libër. Po se të vjej natë ty Petrit Luku, ty të vjej natë, ti marrën djekun për fan, ti marrën djekun, tani ke ngel edhe pa lek, do mi afru semit. Pa i t'japi lek sa doje shoku. Njeri kesh. Njeri kesh mër. E ka e shoku që më duhen mund këta. Që më duhen. Shiku je shtu është edhe jeli dhe ini ju të më pa 1600 veta. Më vdek nana në qëse më ka një prej mirë dite ma qona me ma dha një kra shtu. Një kra nuk ma ka dhënë, vetëm kush më ka fut nga tres. Një kra mërë qona. Një kra një nga mirë dita me arë me ma dhënë. Unë Albanin se që prej mirë dite se e kam shok, edhe më ka zhujt i kam zhujt. Le Albanin. Ose Petritin që ndrosha në herë që shdroj gallat. Po një tjetër shtonë qona, një prej mirë dite nuk ka një herë me ma zhujt, një lule të vogël, vetëm prej nati, veç të shoh. As një herë që. Asnjëherë. Në gofonde e kam një mu me Petrit, me zana më ka nxjerrë edhe pri lajfi. A di që më ka ba mërë tjetë? E kam fut në gofond, i kam një 8 dit nga mrapa, a pa veti herën e funit, bane video në përshëndetje të tana me video, kush ish në dritare, ky tha dil, tha prej dritares, bëjmë fotografi me, me Radio Malësien. Pse se Radio Malësia me të një mu ty e mu, ha? Si kam shku në 10 gofonde më gjana nuk erdhën. Ose Petriti, po prej nati pra nuk erdhën. Prej nati si jeni intrigazhi, jeni të poshtër, pa besrë, edhe ndryshit që jeshni në fytyrë, ndryshin privat. Jeni të pa besrë. Kesh. Një njeri kesh. Unë hallet e mia, këto të më plas trunin në fund. Hajde, mirë, hajde, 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 të ndroj mua bete, çfarë do me bë me të të një herë? Po jo, që se nesër që shtu me 31 o bish, se di që do bëhet, me tanë qëto intriga, problemat jetë. Problemat Jo, më bërë fare. Intriga që... Ka intriga është më bërë se s'ka që të bën kush. Qa ka mu bë, ka mu bë. Hmm? A ke bë gati me i ftu këtë TikTok-e atë, gjithë anë më në bosë. Po i kam bë më bish një 20 vetë, më kanë shkrujt tash 2 ditë më bërë. Ka njerëz boll që duhen me na animu më zia, sa dush. Do t'i ftojmë të gjithë të lokali jonë aty, nga gjitha anë, nga Italia, nga tanë Europa, nga kush të ketë mundësi me që ka pasaport. Shkruni Aleksit pra, e bish hajde foto pak Aleksit. Më ardhë me bë lojën mm, aty. Okej, okej. O bale, faleminderit o bale. Faleminderit shumë o bale. Normal si po. Dega normal si po. Dega ka Ju erdhi Semi në Tiranë thot, e si bë gjon. Unë s'di gjon ku Semi është, unë s'kam punë me Semin, as ky s'ka punë me Semin. Ai po ka punë me ne, vjen e na takon e shumë. Një, unë kam punë me Semin atë. Nesër jam spaj. Se edhe me Semin shtë na kanë gatrure të shumë. Shtë intriga gjithë e TikTokut. Ku do një vë, dini unë se jam unë, unë mes Skarbegut, mes Molenbeekut, Kokelberg, Bruxelles, 3-4 ditë isha, në për tana kafë shqiptarë, më kishte marrë malli me dalë me ecë në kamë, në për ato rrugica, ne, Luksemburg, po se po, aty si me kanë, aty me blinda, në Luksemburg, po. Tash po dal tek ka Franca, po. Mas ma borë për rejs, atje fotja në i gotë, për shtaje si, shërëp të morën, shkon e shën valle mes lagjës. Për rëp të e shpisë, shta na kanë gatru me të tanë më dzirë. Shta më njerëz këqit TikTokut më shoku, pas kanë qenë njerëz pa besë të pas kanë qenë që qenë. I kërë, mos me ta thani fjalë mirë. A hyni Eli tash në live i thashë shoku, a to na lan lokalin me datë 20, bim një 20 30 veta, tha po direkt. As tha gjë, as se. I thash Petritit, ka me bë lojë të madhe. A shqiptar tha. Po ça të ty a shqiptar a qasht? Ja nuk ve foto unë se jam Petrit Logu. Po kush je ti mër? TikTokist je mër tan ditën të fot gratë e miletit, tang shapidhi njërin, tang sha tjetër. Kush je ti mër? Kërkush, si na? Rëp të motrë e ma keq. Së paktën, na s'dalim që shtu bash, copë copë për ti. Re, i lënë atë mua betit që tila. Qa do bëjmë me do 31, po thamë unë, hiq që lënë atë. Bëjnë që dojnë. Pesë të dzirë, do bëjnë një 30. Nja 30-40 vetë, shok, shoqe, këta tiktokistat, krejt e lokali muzik, me 31 mas ditën flakrë. Flak, do knaqërë, nja 30 vetë. A një gjove si dënë me e bo, dënë me i ftu krejt që janë në TikTok në tanë botën kush ka mundësi me udhtu. Po, kush ka mundësi me biletrë? Po, udhtu me ardhë aty me hangër me pi, mu knaqë natën me ikë nesër. Hajde në Itali, patriot. Por do thirrim një 20-30 vjet janë prej këtu si herë, edhe mos na e lër pa 1000 dollar më xhia, mos e ba zemër mirë më burr, se s'ti fal kush nënë e motrë. Edhe ka 1000 dollar mi lan me hi mrena, rëp të shtëpisë. Unë gjithë sot kam pasaport italiane. Kush dojnë? Kush të ketë mundësi Do bëjmë New York aty në Brooklyn. Da bëjmë aty te lokali jonë, aty te zona. Po si s'bën me ardha xhirë. Do bëjmë New York aty, do bëjmë ke lokali e letë. Do 31. Do bëjmë Më.